Mami gjithë ma bëjke, nuk e di pse mu pat ly mu tek Dafin shko, ku të shko nusen, mos shtesh, mos shko. Se i mysi nuset, shumë janë, ma herët kanë pas menet madhe, do më thonë mu shtishti këngëtar, janë konë pasanik, e kështu. Edhe më thëjke, gjyna, adin të maltretojnë, lypin mu vesh, mu ndreq shumë, edhe ti qika vogël po më dhimesh, mos shkon mu shtisht. Që po ku më shkon, menja mu me shkoj ma mu shtisht, heq. Se pas të ndigju, laf kurra. Era parë, do me thonë këtu po ju tregoj se. Po, janë vrejtë njerëzit që janë konë të mushtishtit. Po, kanë pas zorjallak që thojnë gratë janë konë. Edhe nuk i kanë pas renët, a? Po, i kanë pas renët, po dhe gratë e mushtishtit nuk i kanë lonë me dalë prej katunit, i kanë martu mrena në katun. Se katuni madh ka qenë edhe janë martu në mes vete, kështu se nuk kanë qenë gjak. Edhe ku më qonë zoti mu bashkë mushtisht me gjetë burrin e mu martu, po më kanë pritë shumë mirë, edhe tash është një farë. Që të thëjke mami? Mami, tash kur e njeh familjen e burrit, se për një me, nuk janë qashtu, nuk janë qysh kanë thonë. Jo, Ma burrin e paske marrë në qafë, sa ka mushtisht farek që aty është? 15 minuta. Po, zakonisht burra kanë qef që gruja me pas gjinin të vetë opqinën qysh. Ma larga. Pak ma larg, që kur shkon një javë ditë. Mi u pështu juve, po. Jo, mirë u konë. Do me thonë, nuk më shku larg, nuk më ka ra me ndru paleshka rrethin. Qa jo?